Qyteti i Vlorës vijon të shfaqë problematika asaj i përket prezencës së mbetjeve urbane e ndotjes në lagje të konsiderueshme të saj. Shpesh kanë qenë banorë të lagjeve të ndryshme, ata që e kanë gjetur shqetësimin lidhur me mos pastrimin e këtyre mbetjeve, e herë të tjera edhe për mungesën e kontenierëve. Por si paraqitet situata në lagje në zemër të qytetit, aty ku kontenierët nuk mungojnë e pastrimi kryhet çdo ditë, pa përgjegjshmëri e disa qytetarëve, të cilët mbetjet e tyre nuk i hedhin brenda kontenierëve, por jashtë tyre. Bën që edhe pse me pastrim të vazhdueshëm, lagjet të ndoten e të tjerë faktorë që sjellin derdhin e mbetjeve në sipërfaqe, janë edhe ata persona të cilët mbledhin materialet plastike, duke nxjerrë mbetjet jashtë kontenierëve e duke i lënë më pas aty. E kjo është konstatuar edhe në zemër të qytetit, pranë stadiumit Flamurtari. Problemi i mbetjeve urbane në qytetin e Vlorës vijon të jetë prezant. Në shumë lagje, në fakt kanë qenë vetë qytetarë e banorë të lagjeve të ndryshme të qytetit të Vlorës që janë ankuar lidhur me mungesën e kontenierëve mbledhës të mbetjeve. Ndërkohë që edhe në ato lagje që ka, sikurse është dhe kontenieri mbas krave të mi, shikojmë që edhe pse jemi në orët e para të mëngjesit, mbetjet janë të hedhura për tokë, nuk janë të hedhura në kontenier. Një ndotje e tillë, në fakt ndodh nga qytetarë, sigurisht nga qytetarë të papërgjegjshëm, të cilët këto mbetje nuk i hedhin në kazanet përkatëse, por i hedhin në tokë, por sigurisht bëhet prezant edhe nga ata persona që ushqehen e që mbledhin plastikën pikërisht në këto kazan, duke i nxjerr mbetjet e duke i lënë më pas në tokë. E kundërta paraqitet gjatë shëtitores lungomare, ku po thuaj gjithë via e shëtitores, sot shfaqet e ndotur, e kjo si pasoj e mungesës e kazaneve të mbetjeve. E duke folë për ndotjen e qytetit nga mbetjet urbane, aktualisht ndodhim në shëtitoren lungomare. Është justifikueshëm fakti në fakt se kjo shëtitore është ende në ndërtim, por aksesueshmëria, qenia e aksesueshëm nga qytetarët, të cilët janë qindra e mira që e vizitojnë çdo ditë, bën që kjo shëtitore të ndotet. Edhe është pikërisht mungesa e kontenierëve, mungesa e kazanëve të mbetjeve urbane, ajo që ka sjellë një ndotje të këtij niveli. Më herët kanë qenë edhe vetë qytetarët, ata të cilët janë ankuar lidhur me ndotjen që po i bëhet lungomares, që po i bëhet shëtitores, por mbi të gjitha që po i bëhet detit. Ndërkohë që një zgjidhje e këtij problemi do të ishte sigurisht vendosja e disa kazaneve të mbetjeve urbane. Vlora në prag të sezonit turistik, vlora e turizmit, rrezikon të penalizohet pikërisht nga prania e këtyre mbetjeve, që sot ka përfshirë pjesë të konsiderueshme të qytetit, ndërkohë që të prekur nga këto ndotje janë edhe vetë banorët, të cilët jetojnë pranë tyre.